Me lloj-shmëri ngjyra, materiale, dizajne, vjen edhe koleksioni më i ri dizajnerës Merita Harxhi Koci, me cilën do të ndajmë disa momente bashkë për t'i prezentuar ato. Meritën e kemi këtu në studio. Merita, mirëmëngjes dhe mirë se erdhe në studion tonë. Mirëmëngjes, si gjitha. Ta shëllimi pranverës fillon edhe idetë dhe ashtu të bëhen i gati dhe të vjen në treg me një mori modelesh. Sa të jenë ato të përshtatshme për masën do të na tregosh ti, edhe ku e keni pas fokusin si vjetë në këtë koleksion të ri që keni sjellë? Ky koleksion, se cilin koleksion që e bëjë, ta me kom bo për qefë, kom bo ashtu, po ka qenë ma shumë frëmëzim i viteve të dhejta, ku kom bo me shumë knatësis, unë i kom përjetu vitet e të dhejta, edhe më kujtohet si fëmi, kur kom qenë mami ka qepën në shpe, edhe gjatë i kom këshyrë, kur jo më bo probat, ato, edhe më kujtohet shumë modele, shumë elemente për i kosë, kur unë kom qenë fëmi, që unë tash i kom përdor, normal me trendet të reja, kështu që është ma knaci, po më do këtë kur e përjeton të qatë mod, edhe ma ndena e shpretin atë mënyrën tonë dhe në bas disa vjetve, edhe ju mundu me po shumë për qef. Ne kemi pas mundësi tashmi pa disa nga fotografit, për mes e cilave dhe pas qyrohen këto koleksione, këto modele, të cilat ju i keni sjell, dhe nga kjo e para mund të themi se është diçka shumë e zakonshme, e thjesht, ndoshta ajo e para që ishte. Po, që dhe pash. Se iku. Po, ajo është një parë kombinimin mes dy materialeve që e kom bo, dhe me thonë, kjo dantela është, se nuk po shihet të në fotogashmi, po është me lule edhe me sedefe që i thojmë na, e punume edhe është kombinume me një material tjetër të satenit që është material i thjesht, po jo mundu me bo një farë kombinimi me zveti. Po tek modelit të tjera, qëfar në materiale ke përdorme? Po zakonisht që këtu është dantela përdorme, edhe qaj fistan është për mu shumë i veçan, se është o punu krejtë në dorë, do me thonë njën prej krejta dantela o prej në mos të caktume ashtu, edhe jënë në gjitë krejtë një ka njën në fustan, nuk është materiali që e ki shtratje dhe e ki prej, do me thonë krejtë është të punu me pjesë. Kryesisht dantela po dominoj ka të koleksioni i ri, Po, adi që është ka të përzime, nuk me thonë që është dantela, po ka të përzime, jo mundu. Këtë koleksion gjithat ka pak për klientet e mija mi prunë në treg, kështu që kjo njësoj është një farë mdofshi me gure përzime, ajo tjetra në gjyrë peng që ke. Kjo është me gura, është ma fustan iron që i thojmë na. Kështë që jo mundu gjithat mi përfshi në kolekcion. Ka shije për si cilin po besoj? Po, se adin qysh edhe pse jo që jo me të më këto foto, po mas një kohë kanë me dalë edhe fotosesioni tjetër, se po mundu nga mi shprej pak mënyrë ma ndryshe prej vjetëve tjera, edhe paka shumë unë këtë sesion krejt këtu sot, sesion për punu hala disa foto tjera, jonë për maturante, ma ndina në sesionin tjetër ka me pas fustana ashtu maturonda të nusnis, kështu që tonë kohën ka me pas risi, kush nga përcilën për rrjetë sociale, ka me pa që ka të re në koleksionin tonë. Përveç kësaj që ne po shohim, a mund të flasim Merita rreth kërkesave të klientëve? Janë ato që imponohen nga ana juaj, të shkojmë karshime trendin edhe në hap me kohën, apo referencat e klientit mbetën si vendimtare për finalizu një Po jo, adin qysh tash, se cili klient e gjenë dizajnerin e vetë, po kupton, zakonisht klientet që vinë të une jonë që pëlqenjë stilin tem, i pëlqenjë fustanat e mija edhe vinë për zgjedhin, ose kur vinë me bunë me porosi për shkak masës që së një bëna dishka, atëre malenu me vendosë shumica edhe na që ashtu une punoj. Po ka dhe prej atëmve që lipën do një ndryshim, se së ndijet mira, dishka, normal se disa sante janë shumë personale, është fustani shumë i bukur, po aja nuk ndijet mirë që ashtu shka unë i propozaj. Edhe sa po ke mundësi me i përcjell trendet, Merita? Po trendet atë qysh, gjatë që mundu mi përcjell, do shta dhe si fmi, se më ka pëlqy gjithë moda, dhe kom qenë e lidhën, se mami që shumë ka kep, me tonë shumicën e teshave, i kom kep vetë, dhe mi ka kep mami, dhe gjithë dishka jo më kombinu. Kështu që, do me thonë, është një sanë që të njëtën e kom përcjell, dhe jo vetëm tash.
Dhe cila është mendimi juaj për këto trendet e reja, sa janë të përshtatshme, sa janë të rehatshme, sa janë komode, sa duken ashtu ma shek, do me thonë këto që po punohen këve të fundit. A din që shtash po mendoj që të rejat e kanë shumë ma letë për mu vesh, se i kanë rjetët sociale dhe për di që ka është në trend ndryshe prej viteve të dheta, fillimin o dhetave, kur kemi qena, kemi pas një 5-4 gazeta që i kemi bleja, ashtu dhe prej televizionin. Atash është në trend edhe kretë jonë në trend. Me thonë jonë lullet në trend, pikat, vija, kretë është personale qysh ti do në më vesh edhe ti shka përgjith edhe qysh ti e bon kombinimin se kretë jonë, kretë po që për shumë, këtë kombinim që ke bote, ju gjithkush kështë me e bo. Unë i kom po, se si vjetë jonë shumë, jonë edhe në gjyrat e butas, unë kom kolekcion temin edhe në gjyrat e butas, po jonë edhe në gjyrat e fortat kombinim me zveti. Kështu që unë edhe qëllëmisht i kom vesh ashtu për me pa që është në trend. E këmba një kombinim shumë bukur vjollce me gjelbër, perfekt. Faleminderit. Okej, Merita, do me thonë, ata të cilët janë të interesuar me pa çdo ditë se çfarë po sjell Merita të re, përveç këtyre fotografive që ne patë mundësi me i pa, çdo ditë ata në rrjetet sociale, në faqen tonë zyrtare kanë mundësi me i pa kreacionet, edhe ndoshta mund të orientohen për këtë sezon që duken më të veçantë, me që Merita ka një stil më të veçantë. Po, tash po mendoj bas normal që nuk i qes krejt për një herë, po çdo 2-3 ditë ka me pas ka një fusan edhe do me thonë ka me qojnë një periud e gjatë që ka mu publiku fustana të reja. Po për veshje ditore, a ke mendu diçka? Po veshje ditore, unë zakonisht e bëj ka një kolekcion të vogël, ashtu edhe ma shumë për klientët që i kom të regullta, se dhe i tash e kom pas një problem, nuk kom pas hapsin. Po tash me renovimin e ateljes teme, kom bo dhe një hapsin, po nuk kom brit tash fillim të sezonës, për shka kolekcionit ri me bo veshje ditore, po shumë shpejt ka me pas, po me ndoj, jo bash ditore, po fustan që është për një dark, një cocktail dresses, që është, do me thonë, është jo shumë i thjesht, pak me në disa detalje që e bon fustanin ma të veçantë. Mbeti mi pa edhe ato, sa po dalin, edhe me prezentu. Merita, unë falenderoj shumë për kohën që këndoj sot për neve, vetë suksese në punën të pojë. Falenderit edhe juve shumë.